politikan të dashur dhe të nderuar, ju lus, në emër të kësaj dite, kërkoni jo të mirën personale ose të partive o të partis, por të mirën e popullin ton. Sot, këtu dhe tani, i kemi në dorë fatet e jetës son, të kombin ton të kishës son. Mos lejoni kurrë të bëheni vegëla në duart e atyre që sot të poluftojnë për eklipsin e Zotit, japse sot po shofim një rritje të vrasjeve, të vetë vrasjeve, të përdorimit të drogës, të vjedhjeve e të përdunimeve të ndryshme.